Desde a minha pituagem, para dar dito fundo, dito tramazonit. Që i pëj foljëm në mas notës, me imam pëj foljëm në. E këtu, në Gjermani, kërë ju këmë kalëzua arabëve, ata as të kuptojnë qysh. Ka që përkuptojnë? Ju më, qysh është namazin notës, shemëll që i foljëm dhe dite fundit. Namaz natë, a falet të që telefoni, një tubën e qelu, drejt për shdrejtin, mjekin me dinë, namaz natë, në Ramazan, dhe të mrama. Ata falen një zemë një mujtët, po tani falen namaz natë dhe të mrama. Fë që ta, për dini që atë që kja, që është të thuj bojna në Kosovë, edhe bojna për Siri, e bojnë në Turqi, e bojna për Egjipt, e bojna për Marok, e bojna për Jordan, e bojnë gjithë kënë bojnë. Po, në pytje, e bojnë herë në gjami, herë të shpija, dhe meselja është ku ma se Po. va. Vesh meselja ku ma se va, a me fal vetë, a me fal me gjemat. Ka që është meselja? Te bo anifja, po, është ma mirë me fal vetë të shpija, është e vërtet ajo, po me fal me gjemat të vla. Pe punë është luqë, është shëhret, është madhështi, sepse ne popullinë nuk pëdina shumë Koran me ledzu. Sepse popullin pa habitet me telefonata me ndej, me këndej, për të një regjumi, e këtë dijunë. Dhe për falë 2 recate, 4 recate, 8 recate, 3 recate, e falët si shpejt, në zdim, 20 minuta, 8 minuta. Ndërsa me imam atje falët 2 sahat. Nuk ka njejnë, sikur se me najtë namaz 2 orë, sikur se me najtë namaz 1 orë. Pasaj për lezën Koran gjatë, pasaj për rënsisht dhe gjatë. E për lutë Allahun të për lezën për ngën, për ndëgjën i zatë mjët Koranit. Po këtu shumë senet më dhajen, madhështi jo kjo. Dhe përbohet një shëhret i madh në Ramazan. Shëhret i madh, shëhret i madh. Po morën njerëzit një lloj energjie të fortë. Madje edhe ata të cilët nuk janë 5 kohë namaz. Këtë kemi pruna në xhamit madhe, që kur kemi filluar prej 2003-s kemi filluar namazat në xhamit madhe. Sefte kemi filluar në xhamin e madhe në Ramazanin në vitin 2003. Namaznat. Gjamin e madhe, kërkun Kosovë nuk ka falë namazin natës, është falë në gjamin e madhe. Morë leje për këshilë, thash për konë qep një fillu, thanë filla ja. Ja kemë fillu me dy safa, në ditën e dytë, gjamin e gotë të mush, ditën e tretë nuk i kanë zanë, dhe në shku në gjamin e dytë të katër lullë. Edhe ka fillu pas taj mas disa dite, edhe në disa vende tjera, dhe Ramazan tjetër ja kanë në disa qytete tjera, dhe kështë më radhë dhe bakit Kosovën, falë zotit të bu një dukuri, dukuri, dukuri e ëmbël, e mirë, sa të dush e mirë. Po falë muslimant e muslimanet, djem të vajzat, gra dhe burra, në Ramazan, në namaznate, kjo shëhretëm, kjo madhështie bre. Kjo vesh Allahu që ka lëshu rahmet ati koshin falë. Aty në rabëtu së pegaj kata kada dhe njëre mirë se ja vërru, pës se ja ka kap mirë. Falem derit.